dashur miq, jemi këtu pranë prokurorisë ku ish ministri Tahipi ka lënë qelinë e burgut dhe do të vazhdoj në arrest shtëpie për pjesën e mbetur të dënimit. Le ta intervistojmë. Zoti Tahipi, si ndiheni tani që jeni i lirë? Mos i zog. Si arritë të përfitoni të arrest shtëpie? Po sikur ça bërja i po boll burg bërja që një vit e gjysëm. Ça bërja? Po tani do jeni në arrest shtëpie, domethënë nuk do keni mundësi të dilni fare. E ke brenda në shtëpi ditë për ditë. Nuk ka për të lëvizur nga shtëpia, vetëm nëse do të vish ta kontrollosh na njofto se shtëpia lëviz. Si lëviz more? Shtëpia jashtë pia. Erdhi shtëpia. Hajde, ikim ne. Për momentin jemi në dërmi. Ne ikim se Vanxhuxhi ore. Vanxhuxhi. Suksese vlla, suksese. Atleta. Viso bëj një dy akullore aty. Ikim ne, hajde, ciao.